Pa rekao sam, upravo kampanja počinje. Vučić će imati svoju kampanju, će bazirati na priznavanju Kosova i obračunu sa političarima opozicije. Si që thash, kur të nis fushata e vërtet, Vučić do të abazoj atë në mos njohje në Kosovës dhe në balafaqimin me opozitën, e cila është bërë bashk në atë që quhet opozita pro-evropiane. Por që nuk është vërtet e tillë, sepse ka vija të kuqe në raport me Republikën e Kosovës. Aleksandr Vučić do ta drejtoj një tjetër fushat të ndyrë për të marrë një mandat të ri për të vazhduar plaçkitjen e shtetit, për krahjen për Veselinovic dhe Radojčić, pra atë që ka bërë prej 10 vitesh. Sa i përket opozitës serbe, fatkeqësisht nuk kanë kapacitet që të ndryshojnë këtë sistem. Sa i përket retorikës së tyre ndaj Kosovës që udhëhiqet nga Dragan Gjilas, ajo është shumë e qartë dhe shumë e keqe. Ata thonë se mund të flasim për gjithçka me shqiptarët e Kosovës, por jo për njohjen dhe anëtarësimin e Kosovës në OKB. Këto të gjitha janë mesazhe të këqija për raportet tona të mira ndër fqinjësore. Sa i përket Prishtinës zyrtare, qëndrimi im është që mesazhet dhe puna diplomatike që vijnë nga Prishtina duhet të mbesin të forta. Kryeministri Kurti dhe presidenti Osmani duhet të insistojnë në atë që, okay, e bëjmë asociacionin, por mbi të gjitha marrëveshja e Ohrit. Edhe pse Vučić nuk e ka nënshkruar me konventën e Vjenës, ai është obligativ. Dhe me këtë ka ndodhur njohja e Kosovës. Prishtina duhet të mbajë atë lloj kursi që të mos ketë lëshime, siç po ndodh tani ndaj Beogradit zyrtar. Ndërkohë, sa i përket Bashkimit Evropian, qëndrimi im është që fatkeqësisht pozicioni që ka ndërtuar tani që po e përkra Vučić për zgjedhjet e ardhshme dhe me këtë ka disa vende, e ka thënë edhe Ursula von der Leyen kur foli për njohjen de facto, u pyet se si prisni që Serbia ta njohë Kosovën kur këtë nuk e bëjnë 5 vende të Bashkimit Evropian. Dhe pastaj, ajo dha një përgjigje të përzier, duke thënë se kjo është pjesë e marrëveshjes së Ohrit, por duhej të thoshte se janë pikërisht këto 5 vende të BE-s që janë pajtuar me tekstin e marrëveshjes së Ohrit dhe në këtë mënyrë duhet treguar vendosmërinë e BE-s. Mendoj se BE-ja nuk është vendosur sa duhet dhe po luan me Vučić, por shpresoj që kjo të jetë afatshkurtër dhe që me kalimin e kohës kursi ndaj presidentit Vučić të ndryshojë drastikisht, deri në atë mënyrë që ti thuhet merre ose lëre, dhe kjo do të më gëzonte në të ardhmen e raporteve Kosovë-Serbi. Dali Kaljona rekla de facto priznanje, onda je usledilo jedno pitanje, kako vi očekujete da Srbija de facto prizna Kosovo kada 5 članica Evropske unije ne priznaju Kosovo? I onda je dala jedan vrlo nemušti, ona je rekla, pa znate, to je okvirski sporazum koji mora se ispoštiti, umjesto da je rekla, pa upravo su tih 5 zemalja saglasni bili sa tekstom okvirskog sporazuma. I na taj način se treba, gdje je trebala da pokaže čvrstinu Evropske unije. Mislim da Evropska unija nije dovoljno čvrsta, još uvek igra neku igru sa Vučićem, ali to ja se nadam da će to biti kratkog daha i da će se potpuno, da će se u skorije vreme kurs Evropske unije prema Vučiću drastično promeniti do te mere da će mu biti ono ili uzmi ili ostavi, i to je ono što mene raduje kada je u pitanju budući period odnosima između Kosova i Srbije.